Jemi rikthyer në rubrikën e 5 të emisionit me një temë shumë interesante. Në fakt, do flasim për 7 gjëra që do t'ju bëjnë të lumtur. Ne këtu flasim vetëm për pozitivitet, për gjëra të bukura, për ide të mira, kështu që shpresoj që edhe ju ta merrni këtë pozitivitetin që ne shpërndajmë këtu në studio çdo ditë. Po ja jap edhe pa lekë, lumturia është rrallë, duhet edhe shumë e vështirë në fakt ta marrësh lumturinë ta kesh. Do fillojmë të parën që është të kesh një hobi. Për cilën ne kemi folur shumë. Ju bën sigurisht të lumtur. Në fakt ne kemi përmendur shumë lloje të ndryshme hobish që ju mund të krijoni ide dhe pse jo të merrni ide të ndryshme. Dhe në fakt të kesh një hobi është shumë interesante dhe sigurisht na bën të lumtur, duke filluar që nga piktura, duke filluar nga muzika, ata që merrin muzikë gjithmonë kur shkëputen pas shumë problematikave, gjejnë veten duke bërë muzikë ose duke bërë një këngë ose duke dëgjuar muzikë, sigurisht i bën të lumtur, kështu që gjeni një hobi në mënyrë që të shkëputeni nga strese që të përditshme dhe të ndjeni mirë. Pra, gjeni një hobi që i përshtatet edhe pak edhe rrethanave, se dikush mundoj që tjetë pilot avionësh, por e ka të vështirë, sepse nuk ka asnjë avion të shpiri pa. Mund t'i bëjnë edhe si vishë mund t'i bëjnë. Se ndikojnë shumë edhe librat për mirë edhe përket, se ndikojnë shumë edhe televizionin, në fakt, për mirë edhe përket, se edhe neve, po dhe tjerve, i fut në tru shumë idejet që janë shumë interesante, po janë shumë vështirë për t'u realizuar, dhe kjo i bën njerëzit që t'pikullohen me drejt dhe lokështohen prej pamundësis për t'i realizuar, ndërsa kontrolimi i ambientit dhe marrë informacionit se çfarë rrethanash mundsojnë cilin prej hobeve, e bën situatën më të lehtë dhe i bën më të prekshme këto gjëra dhe më doable. Pa, më të bëshme. Jo që duke që bëshme shumë fjare madhe, po. Që mund t'i bëni. Pa. Kalem tek një gjë tjetër që mund t'i bëjë të lumtur, që është të kesh një kafshë shtëpiake. Fakt, ne dim shumë mirë që kafshë shtëpiake na bëjnë shumë të lumtur, dhe ata na japin dashuri sigurisht pa kushte, nuk ka rëndësi se sa momente mund t'i lëmë në fakt edhe në shtëpi vetëm, momentin që ne kthehemi në shtëpi, ata janë të lumtur që na kanë parë, që ne jemi rikthyer, dhe kafshët ndikojnë shumë në lumturinë e njerëzve. Për gjithë ata që kanë dashurinë e madhe që t'i japin kafshëve, dhe sigurisht kanë edhe kushtet dhe mund të mbajnë një kafshë shtëpiake. Shumë bukur e the në fakt, por kam një vërejtje këtu në për ata që mbajnë qenë dhe që i lëshojnë pa zinxhirë në rrugë, se janë shumë të dëmshëm për mjedisin dhe për publikun, për pjesën tjetër njerëzve, se thash publikun që duke sigur po mbajnë konferencë, ata që kanë qenë. Por jam shumë dakord me ty që në momentin që kafshë shtëpiake trajtohet mirë, që janë edhe të vogla krahasimisht me madhësinë e njerëzit, të jep shumë momente alternative të mira, të cilat ndikojnë që ti jesh edhe më tolerant ndaj njerëzve, ti jesh më pranues ndaj shumë njerëzve dhe të kesh edhe mundësi që edhe ti largohesh njerëzve në fakt. Sa më tepër që për shembull pa kapërcyer shumë, sa më shumë që shpenzon kohë me një qen, aq më rahat ndihesh dhe aq më pak janë ndjen nevojë njerëzve të tjerë, po. Është vërtet, shumë e vërtetë, sir. Kalem tek një gjë tjetër që mund t'ju bëjë të lumtur, është të jeni mirënjohës. Në fakt e keni thënë shpesh që njerëzit duhet ta praktikojnë shumë mirënjohjen, sepse në këtë mënyrë i bën që të vlerësojnë ato gjëra që kanë, që nuk ja dinë vlerën, por në fakt disa njerëz të tjerë mund të jenë shumë e vlerë, mund të jenë gjëra të thjeshta, kështu që mundoni që t'jeni mirënjohës për ato që keni sigurisht, por t'jeni edhe ambicioz për ato gjëra që dëshironi të arrini. Po, kjo është pjesa e balancës, pastaj nuk është shumë e lehtë për t'u aplikuar, por sigurisht që fillon me atë që the ti. Do doja pak mos jemi mirënjohës vetëm atëherë kur ju ndodh diçka e keqe dhe ta kuptojmë pastaj në një moment të vështirë. Le të jeni mirënjohës në momentin që nuk ju ndodh diçka që ajo është sigurisia në fakt. Por kjo nuk përjashton edhe themun. Edhe pjesën e ankesave se ankesat nga herë vinë dhe si pasojë absurditetit të situatave dhe duke qenë realiteti kështu, njerëzit që nuk kanë kohë nuk janë sinqertë. Unë jam shumë fan e ankesave. Në fakt, momentin që ankohesh, por të gjesh edhe variantin për ta rregulluar ose për të lënë atë që s'mund ta rregullosh dhe të merresh me diçka tjetër. Nëse nuk ankohesh, asnjëherë nuk rregullohet situata. Mirë, kalem tek një gjë tjetër që mund t'ju bëjë të lumtur, që është kultivimi i altruizmit. Kujdo se po thua kultivimi i bimë narkotike.
E kemi dëgjuar kaq shpesh në televizor sa kultivimi i altruizmit, pra të qenë pozitiv. Jo më kote kemi dhe këtë emisioni pozitiv, madje ne kemi marrë shumë energji pozitive çdo ditë këtu në studio live, sepse flasim sërish për gjëra të mira, në momentin që ju jeni në kontakt me persona që ju sillin pozitivitet, që janë pozitiv dhe që dëgjoni sigurisht lajme pozitive, emisione pozitive siç jemi dhe ne, do ndikoheni për mirë. Në momentin që dëgjon vazhdimisht lajme negative, ndodh sigurisht e kundërta, kështu që altruizmi në fakt është diçka që themun nëse marrim vërendin që mësohet rrugës, duhet mësohet që në shkollë dhe njeriu pasi fare kohë duhet ta ndjej vetë altruizmin si pjesë karakterit dhe jo ti imponohet një farë mënyre nga tjerët për ta bërë socialisht pranueshëm, nuk funksionon kështu. Jo, në fakt kultivohet që i vogël kjo pjesë e altruizmit, edhe jo shumë, nuk ka shumë veta që janë shumë altruist, le të themi, po shpresojmë që të ketë më shumë. Një gjë tjetër që mund t'i bëjë të lumtur është malli për shtëpi. Në fakt mua më bën të lumtur malli për shtëpinë. Edhe nuk e di, po në momentin që ju bëni një udhëtim mund të shkoni diku, nuk e di, po mund të ndihë shumë mungesën që do të kthesh në vendin tënd, ose do të kthesh në shtëpinë tënd dhe nuk ka si shtëpia jote. Janë sa gjyre të vogla që mund t'ju bëjnë të lumtur. Kalej tek një gjë tjetër që mund t'ju bëjë të lumtur është të merrni dashurinë ashtu siç është. E kam vështirë se edhe pjesa e maqa mund të flasën dhe pjesa e dashurisë ka shumë idealizëm dhe nuk mund t'i vësh faj njerëzve pse janë idealistë, nuk mund t'i vësh faj njerëzve se duan partneren me disa vlera shtesë që ajo nuk i ka, ose partnerin në rastin tjetër dhe sigurisht kjo sjell shumë zhgënjime, por unë them që edhe zhgënjimi është pjesë e jetës dhe duhet marrë një farë mënyrë edhe ashtu si vjen. Por të qenurit realist dhe me këmë në tokë kur vjen puna në situata dashurie, mendoj që nuk ndodh asnjëherë. Ata që e shesin sikur ndodh, vetëm e shesin dhe nuk janë sinqert. Ne prandaj them unë, ma e sa kam eksperiencit e dhunë, njerëzit që bien dashuri janë më të rrallë se njerëzit që nuk bien dhe nga që nga zhillimi është shumë i madh dhe humbet pa kontaktin me realitetin, ky është edhe zhillimi në fakt. Ke prirën që ti shofësh gjërat ashtu si nuk janë, edhe njerëzit ashtu si nuk janë, nuk ka ndonjë problem se sa herë që i kthehesh më pas, mund të qeshësh dhe mund ta rikonfigurosh edhe mendimin që ke pasur, por ndjeje asnjëherë. Mirë, kalem dhe të gjëja fundi që mund t'ju bëjë të lumtur është që të mos e teproni. Në fakt një studim zbuloi një paradoks, si rregull, njerëzit që janë shumë të lumtur në fakt janë më pak në fat se ata që mendojnë më pak për fatin. Bëj zakon një përpjekje që duhet të bësh çdo ditë. Mos e teproni si për shembull, çfarë kuptimi? Mos e teproni për shembull me idenë që të mendoni që unë jam pa fat ose Ja, jam dakord. Në fakt mendoj që në këto kohë që ne jetojmë, në që ose flasim për Shqipërinë, ne kemi të rëshikuar disa probleme që pjesë tjetër e botës nuk i ka, por nga anë tjetër kemi edhe disa pozitivitete, si që janë edhe lëvizja lirë, dhe mund, dhe kontakti me tuajt, që tash i duket sigur është gjë e përditshme, po dherë para 20 viteve kishte shumë pak, dhe unë them që duhet të marrim maksimumin nga kjo, jo nga njerëzit që vinë jetojnë këtu të huajt, sa nga ata që vinë për pak këtu, dhe mundësisht të shkojmë të marrim edhe eksperienca në vende tjera. Duke qenë kështu, ulet edhe këto ankeset për të qenurit pa shans, sepse e mundësi që të lëvizës, është i mundësi e lëvizës normalisht lidhët edhe me mundësi financiare, shumë. Por në momentit që i ke, se njëf shumë njerës për shemë dhe më bëjnë të shumë për shtypja dhe dikur, unë e mbaj veten për njëri që kam sakrifikuar shumë për të qetitur dhe shikoja njerës tjerët moshës time që kishin shumë fishin e gjendjes financiare që kisha unë dhe asë nuk kishin dalë asë njerën nga Shqipëria, të ashi tu nuk ta ka thajin asë shteti, asë familja, asë kërkush ta ka e ke vetë për mungesën e zhvillimit mendor, që të qënë që ti e shumë i mbyllur dhe pasaj sa me shumë që i mbyllur e shumë vazhdojnë dhe e këthen në mod, në stil jetese dhe justifikon dhe bëhesh edhe më negativ dhe i dhunë shumë disa aspekte. Mirë, interesant dhe fakt, në këshu zhjodhëm të dhe këtanim të temë,
për ditën e sotme, ndërshkoputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare, por të rikthyer në pjesën tjetër të emisionit, qëndroni me ne.